Kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, Vangjel Dule, ka thyer heshtjen duke folur shkoqur në tonajt Ilva Tare. Koalicioni me Edi Ramën nuk po funksionon. Aktualisht, nuk mund të flasim për një koalicion të mbështetur pikërisht në parimin e sintezës. Është një koalicion i cili thjesht dhe në mënyrë rutinore vazhdon që nga koha që ishim në opozit. Koalicioni në formën që juve e njihni para zgjedhjeve të 23 qershorit 2013 nuk ka pasur as në nivel kortezie dhe as në nivel institucional. Por raportet e ftohta kufizohen vetëm tek qeveria, sa për Partinë Socialiste, Dule ka vetëm fjalë të mira. Është e ndryshme fryma e funksionimit të qeverisë dhe ndryshe ajo e funksionimit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ndihet më i madh shqetësimi dhe interesimi i grupit parlamentar për aleatët parlamentar dhe ekstraparlamentar se sa ai i qeverisë. Mos ka të bëjë kjo ftohja me koalicionin qeverisës, me atë që është konsideruar dhe në media si afrim i PDU-s me majorancën? Ne nuk kemi asnjë rezervë të bashkëpunojmë me çdo forcë politike me të cilët na mbashkon. Ajo të cilët kaq shumë e lakojmë, po kaq pak e përjetojmë frymën europiane. Dorëheqja e parë po bëhet një nga qeveria është ajo e zëvendës ministrit të jashtëm, Alçi Pule. Ish zëvendës ministri i jashtëm, ka dhënë dorëheqjen. Është diçka personale ish zëvendës ministrit apo ka të bëjë me koalicionin, me formulën? Natyrisht që ka edhe me koalicionin, me mënyrën e funksionimit dhe me qeverisjen. Krisja me socialistët në pushtet u ndje dukshëm me reformën territoriale kur Himara u bashkua me Lukovën. Beteja, thot Dulja, nuk do të ndalet. Ne do ta kontestojmë politikisht, edhe ne shikojmë mundësinë që edhe nga këndvështrimi, megjithëse këndvështrimi është i ngjashëm me atë të Partisë Demokratike dhe jemi në mbështetje të asaj kërkese të Partisë Demokratike, po nuk përjashtojmë mundësinë që edhe ne nga ana jonë të drejtohemi gjykatës kushtetuese. Nga ana tjetër ne po përgatitemi dhe do të kërkojmë zhvillimin e një referendumi lokal në Himar dhe në Lukov. Përfaqësues i minoritetit grek në Shqipëri kritikoi Edi Ramën edhe për deklaratat në Preshev. Në Shqipëri mungon një ligj integral për të drejtat e minoriteteve. E vështirë të jap leksione për minoritetet, një kryeministër që nuk di sa minoritar ka në shtetin e tij, thot ai. Si mund të pretendosh si kryeministër i një vendi se në vendin ton, në vendin tënd respektohen të drejtat e pjestarve të minoriteteve dhe je shëmbull në këtë drejtim, në një kohë që s'ke bërë alfën, elementaren. Kundër edhe për deklaratën e Ramës në Beograd për njohjen e pavarësisë së Kosovës. Unë do dëshiroja që atë t'ja theksonte Vučićit në takimin 8-8 më shumë se sa në konferencën. Në fund të bisedës, si nën kryetari kuvendit, Dule shprehu keqardhjen që vendet e opozitës në parlament vijojnë të mbeten bosh.